Kemi bërë një pyetje në Instagramin ton dhe kemi pyetur se çfarë do ishte përgjigjja më e keqe që mund t'i jepni dikujt po ti thotë "të dua". Ju, zoj, kush shkon në Snap, mi zonj? Ju, kuj si të ishte përgjigjja që do i kthenit? Përgjigjja më e keqe që do jepja dikujt pasi më ka thënë "të dua"? Ja. Pse? Pse ndova? Ose, thjesht si qini aty dhe thotë "të dua", vazhdon e përqafon dhe e puth dhe bën sikur se dëgjove fare. Women in men feels. Ai do ta thot prap. Jo, s'do e thotë më pa. Të dua? Atje s'do e thotë më ai, nuk e thotë më Po pastaj. sikur ai të thotë, Ua, po është shumë e vjerë kjo. Ne nuk tham ta lësh të vjerë, tham ti fani. Po ai të ndaloj, të shtyhet të thotë, "Moj, e dëgjove çfarë të tha?" Pra, këtë po i thoja, po sikur ta thot Jo, prap. shpirti është shumë i mirë. Vazhdon prap. Më e dëgjove çfarë të tha? Jo shpirt, nuk kam ardhur për të folur. Për ndryshe, ju nuk keni qenë kaq fani sa ne në përgjigjet tona. Kështu që unë po e lexoj. Po e lexon. Ma bëni teke rakio, thua, ta bëjmë të madhe. E disa do ta zbusë fytin i tek rakio Megli. Një përgjigje është super. Si është hap? Super, më do. Si është hap? Është hap edhe kështu. Super, super ka shumë përgjigje. Quhet. Një thot, qa thua Rakel? Rakel? Ka dash ti thot, A. ç'a thua? O pereni sot, nuk e di ku e kref sot. Mos u krif më. Më thuj një që s'më dhe bësh ti. Më thuj një që s'më do mu. U, e pse- bukur kjo. Më thë, kjo është një përgjigje tipike që do jepte Jesse për shembull. E vërtet. Pasi ta puth dhe pasi ta kishë pyta i tre herë, më e dëgjove qa thash. Kush nuk më do mua zemra. Pa Po hajde. Jesi mund të thonte edhe këtë. Rrofsh ma mori me një. Okej, mund ta thuaj edhe këtë. Por Jesi mund të thonte edhe këtë dhe unë veten. Shumë Jesse këtë përgjigje. Jo, kjo është blerta, edhe unë veten është blerta, se blerta do të kështu doje veten. A, po, Ha, dhe e thoja, vërtet. e, po. Një vajzë që urren meshkun e pa manual ka thënë, ec mor se rret vdekmi ti vdes fare. Vdes për këto. Këto janë Qëndron. fiks ati i targeti që e kanë parë pa manualin Janë çdo besnike, episod, janë janë besnike besnike. këto. Ju duam, jeni shumë të mira. Më pëlqen guximi yt. E pranoj, por jo nga ti. Unë dua akoma ishim. Do mua apo pip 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 time. Wow! Funny as fuck, do thosh. Nuk është funny, aja, aty fillon pastaj të çef një herë kështu dhe Okej. Ajo është shumë e sinqertë, jo funny. Ikse po qendis. Ky është Ky është çun apo goc? Goc. U. Uh. Vazhdojmë te targeti pa manualit. Pra. Ma thonë të gjithë, vdeksh në vend se më ngrive gjakun. Sa do bukur, thoje. po unë jam në dietë emocionale, kush të pyeti, nuk më interesonte po gjithsesi. Kjo ose ky që ka shkruar unë jam në dietë emocionale është përgjigje nga ChatGPT-ja. Ua, ua, Është përgjigje nga- sot. E frikshme. Më që të thoja, po ti nuk e thosh tash. Dhe Po e për ta mban. mbyllur, ka disa, po për ta mbyllur, të dua. Për kokën tënd e do vi që ti the sa të me zemra se ç'ma përdhël, përdhël. Përvëllove, u tërbov se më tërbove. Wow. E, unë mua më vdes ky pa manual dhe di pse e dua se fillon dhe mbaron ndryshe çdo episod. Domethënë të fillosh E si vërtet. goca seksi, të flasësh për burrat që tradhtojnë, ti shash burrat dhe pastaj ta përfundosh duke kërcyer u tërbov se më tërbove, kjo nuk është fare normale. Po, Nuk e mo- di. Mendoj që ta mbyllim me këtë, me këtë mega këngë, me super zë. Me dhe më thanë, mos fol, ke një tabel për dore. E, nuk rrihet pa Pas thënë. është punë kjo. Pas është punë kjo. Kaka! Au, si shqiponja. Unë e visi zorë. Okej, Megli, okej. Megli, unë mendoj që do të jetë më shpesh. Unë jam bedo me visi zorë. Ka, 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 ka. Okej. Mos harroni juve të na bëni subscribe në YouTube nëse akoma jetoni në një planet që nuk është ky ku jemi ne dhe nuk keni bërë follow Andal e Pikal dhe subscribe, Jesse. Edhe pa manualin në Instagram. Pa manualin në Instagram, edhe dëgjoni në Spotify dhe na bëni tag kur t'jeni duke udhëtuar me makina, por se tani është ftohtë, nuk e di sa udhëtojmë me makina, por gjithsesi ju na bëni follow. Pati, ju Ju duam, duam, pati. Natën.